Do të ndalemi sot tek një sondazh jo pak shqetësues të realizuar nga qendra për vështrime kërkimore të Institutit Republikan Ndërkombëtar me datave 2 shkurt dhe 5 mars të këtij viti. Një sondazh që ka nxjerrë në pa disa qase interesante se cilat vende mes 6 Ballkanit e cilësojnë njëra tjetrën aleatën më të fortë dhe më të rëndësishme mes tyre, por edhe në rrafsh ndërkombëtar, por edhe se kush është kërcënimi më i madh për to. Ajo që i bashkon shumicën të paktën është Kosova dhe Aleksandër Vučić. Gjithsesi ne do të flasim më në detaje për këtë anketë me Siljanën Rushaj, ekspert për çështje të rajonit dhe të Bashkimit Evropian. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Mirëdita Denisa, faleminderit për ftesën. Do doja që ta nisim më njëherë me ndoshta dy nga pyetjet më të rëndësishme të kësaj ankete, cilin shihni si vendin mik, si aleatin tuaj dhe më pas si vendin më armik apo që mund të përbëj dhe kërcënim. Dhe jemi me aleatin më të rëndësishëm për vendin tonë, duke nisur nga Maqedonia e Veriut, Malizi, Serbia, Bosnjë-Hercegovina, Kosova dhe Shqipëria. E para, Maqedonia sheh Serbin. Si vendin aleat, po. Si parantez, para se të vinë në pyetje në lethemi të parë, në lezimin e përgjigjeve, po. Konkret të përgjigjeve, duhet të thënë që ky ishte një sondazh mjaft i rëndësishëm pasi shikon një panoramë të përgjithshme të vendeve të Ballkanit për temat njëjta, por kanë qasje komplet të ndryshme. Dhe për fatin e keq, rajoni, opinioni publik i rajonit duket si i përçar në tema mjaft e rëndësishme, për shembull, përqasja ndaj le të themi miqve, shteteve mike apo dhe shteteve që perceptojnë jo mike. Kjo do më thënë shiet kërësisht në kontekstin e proceseve integruse të Bashkimit Evropian. Për fatin e keq, kanë kaluar më shumë se 20 vite dhe ende rajoni vuan ato makthet le themi të skaluarës dhe e lidh le themi trajtimin e aleat dhe apo armiqve pikërisht me këto reminiscenca të kaluarës. Vendi aleat më i rëndësishëm për shembull në rastin e Maqedonisë të bën përshtypje fakti që është përzgjedhur Serbia duke marrë parasysh që ka një pakicë minimale të komunitetit serb në Maqedoninë e Veriut, bëhet fjalë për më pak ndërmjet 1 deri 2%. Ndërkohë që është e paqartë që asnjë prej vendeve të Bashkimit Evropian nuk është pjesë e vendeve të përzgjedhura. Dhe dyfish më shumë se sa për shembull Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për të mos thënë Shqipërinë që renditet vetëm me 5%. E drejtë. Kjo ndoshta lidhet dhe thjesht me faktin e komunitetit shqiptar. Mundësisht Shqipëri që kanë përzgjedhur Shqipërinë apo dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shojmë më vend mik Rusinë se sa Shqipërinë, Maqedonasit. Mali i Zi, Serbia 32%, më pas vinë Shtetet e Bashkuara, Rusia, Turqia, pra shumë gjashëm me Maqedoninë e Veriut, por shtohet Kina. Nëse do shikojmë grafikun e Mali i Zi, mund të kemi një interpretim të përbërjes etnike të Mali të Zi. Në rastin konkret, Serbia rreth 32% është përqyeshmëria, nëse shikojmë censusit e vitit 2011, përbërja e të anketuar ose aty që vetë deklarohen si serb janë diku në masën 30-35%. Pra mund të jetë e justifikueshme kjo rezultat grafik le të themi. Për Malin e Zi. Besoj asnjë surprizë nuk kemi për Serbinë. Vendi më i rëndësishëm, aleati më i rëndësishëm për Serbinë, Rusia, Kina, Hungaria, Greqia dhe shumë pak me 2% Shtetet e Bashkuara. Nëse do të analizojmë dy të parat, më falë, Kinën dhe Hungarinë këtë rast, sepse Rusia ka një mbështetjen e Rusisë ka një kontekst edhe për kamerën, ka një kontekst më të gjerë, domethënë në lidhje me Serbinë, po Kina mund të perceptohet si një vend i ri, shtuarzi, rishtazi, për faktin të impaktit që ka pasur Kina gjatë kohës së pandemisë COVID-19. Ndaj edhe Vučić shpreh adhurimin hapur edhe për liderët e Kinës. Për liderët e Kinës, bashkëpunimin në fushën e vaksinave, gjithashtu investimet kineze janë mjaft prezente në Serbi. Janë financuar për shumë e kuruva tranzitore midis Beogradit dhe Budapestit, është një investim kines,
pikërisht ndoshta kjo është arsye kryesore, janë disa arsye që lidhen me shikimin e Kinës si një alat kyç. Po ashtu afrimi i politikës Orbanit, presidentit hungares me politikën, le të themi, të Serbisë aktuale mund të shihet si një përqasje e aktuale hungarisë me Serbinë. E kalojmë se kemi edhe shumë të tjera. Bosnjë-Hercegovina, më ktheni pak pas. Jo për ta kaluar tabelën të gjithën, se nuk kemi mbaruar ende me Kosovën dhe me Shqipërinë. Në fakt për Bosnjë më bëri përshtypje Turqia përpara Serbisë, megjithatë lidhjet dihen. Kosova dhe Shqipëria partner numër 1, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kosovë 80% dhe të gjithë dim historikun, në Shqipëri 56% dhe më pas vinë vendet e Bashkimit Evropian, ato që ne i konsiderojmë aleat, por nëse për Kosovën Shqipëria vjen me 6%, për Shqipërinë Kosova është shumë pak edhe renditur poshtë Italisë Turqisë. Në krasi me Turqinë, Kosova renditet e katërta dhe është pothuajse dy herë më pak e pëlqyeshme në sensin perceptimi publik si aleate krasu me Turqinë. Por ndalesha dhe ke Bosnjë, shkurtimisht, kjo reflekton përsëri sikundër dhe Malizi për bërje ndoshta etnike të vendit. E kuptoj, sikur se dhe mbështetja e Kosovës për Rusin, entitetin serb, sigurisht. Zhvendosemi te kërcënimet, i marim shkurt dhe jo ka gjërësisht sa morëm vendet aleate, dhe këtu e gjithë historia ndryshon për Maqedoninë edhe në kontekstin e ndryshimeve kushtetuese dhe pengun që ka vënë përmes vetës së saj Bullgaria për Maqedoninë e Veriut. Bullgaria është e para, Shtetet e Bashkuara armiku numër 1 i Malit të Zi, për Serbinë përsëri Shtetet e Bashkuara, për Bosnjën vetë Serbia, kërcënime dhe historinë dhe kërcënimet e fundit të Dodik për ndarje dhe për pavarësitë Republikës Srpska. Serbia në masën më të madhe me 83% armiku i Kosovës, por edhe për Shqipërinë Serbia mbetet, po ashtu ndonë se shumë më pak se gjysma. Mi jep një shpjegim. Është më së qartë situata gjeopolitike që po përjetojmë apo jo? Do të thënë është duke marrë në kontekstin e sigurisë, pesë nga vendet e Ballkanit kanë një interes dhe kanë një e shikojnë NATO-n në një farë mënyre si një instrument për sigurinë e tyre kolektive. Tre prej tyre janë pjesë përbërëse të NATO-s, ndërsa si në rasin e Kosovës, ose dhe të Bosnjës, alianca e NATO-s ka luajtur një rol jashtëzakonshëm, por edhe aktualisht ka një rol të jashtëzakonshëm në aspektin e dy misione të shtuara në ditët e fundit. Ndaj, domethënë çësia e konsiderimit kush është rreziku më i madh për vendet e rajonit. Dukshëm është Serbia. Sigurisht që dukesh Serbia, janë pikërisht reminiscencat e së kaluarës, por dhe politika aktuale e presidentit Vučić në këtë kontekst. Dakor, diku është Serbia dhe më pas vin Rusia, po ashtu edhe Kina deri diku, do të thënë kemi një situatë mikse drejt. Le të themi me një pjesë që është Serbinë. Për shembull në rastin e Shqipërisë, Rusia si perceptim i rrezikut, do të shikohet në aspektin global, le të themi, sepse Shqipëria në mënyrë të drejtë për drejtë nuk është kërcënuar kurrë nga Federata Ruse apo dhe ish Bashkimi Sovjetik nëse i rikthehemi të shkuarës. E kuptoj. Dakor, zhvendosemi edhe tek dy grafik të tjerë që ne kemi ndarë sepse anketa ka qenë shumë e gjatë. Është drejt. Antarësimi në Bashkimin Evropian, nëse sot do të mbahet një referendum në të gjashta vendet e Bashkimit Evropian për antarësim, janë 6 në fakt, por ne kemi marrë edhe sipas renditjes, të tjerat gjenden diku në mes. Shqipëria 92% dhe besoj e dim historikisht këtë. Është rritur me nëse krahasojmë dhe në sondazhet tjera se mos të Gallupit që ka qenë rreth 87-85%, kemi një rritje të përqasjes së shqiptarëve përkundrejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Maqedonia e Veriut 68%, megjithatë të gjitha dim pengun, çështja e mbetur pezull me Bullgarinë dhe Serbia me 40%. Pra dukshëm ka humbur edhe shpresa dhe vullneti për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian apo duke ditur kushtin pavarësia e Kosovës? E drejt. Ndoshta unë do ndalesh edhe tek Serbia, sepse nëse do lidhim dhe me anketën, numri i përgjigjeve të anketës nga ana e qytetarëve serb ka qenë shumë i ulët krahasim me vendet e tjera rajonit. Nëse vendet e tjera rajonit kishim një raport 1:2, pra një ndër dy qytetar njëri mund të përgjigjeshe, në Serbi ishte një raport 1:5, vetëm 21% e qytetarëve të Serbisë janë përgjigjur anketës. Kjo tregon 1 në 5 serb janë përgjigjur. Janë përgjigjur. Kjo tregon dy indiferencë? Jo vetëm indiferencë, por unë mendoj që kanë dy implikime, le të themi. Një pjesë e popullsisë ndjen nëntrysnin, se ndoshta përgjigja e tyre
mund zbulohet, pavarësisht se janë aktorë shoqërisë civile që mund të jenë prezantuar për anketën, por nga ana tjetër janë, pra kemi një lloj trysnie të le të themi indikatorëve të një regjimi pak autoritarist, pra njerëzit nuk janë të lirë shprehin vullnetin e tyre, mendimin e tyre opinionin publik, opinionin e tyre për çështje të ndryshme apo çështje mjaft e rëndësishme siç lidhen me çështjet e sigurisë. Nga ana tjetër ende ndoshta një pjesë e popullsisë serbe mbeten ato reminiscencat e së kalorës duke parë Bashkimin Evropian, aktorët e Bashkimit Evropian, ashtu dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ende si ato le të themi aktorë të cilët e kanë gjunjëzuar në një farë mënyrë në fund viteve 90 serbin, sidomos në luftën e Bosnjës apo dhe në luftën e Kosovës. Dakor. Shohim edhe një moment të fundit pse kemi shkoputur përcjell pak edhe atë se çfarë nëse më shtyhesh edhe pak Siliano pas. Atëherë, lufta ruse në Ukrainë sipas vendeve të Ballkanit. Tani, kush mbështet Putinin dhe kush është në krah të Ukrainës, pavarësisht se dhe Serbia i ka çuar armë Ukrainës. Plotësisht apo disi e pa justifikuar, Shqipëria mendon që lufta ruse në Ukrainë është totalisht e pa justifikuar, edhe Kosova po ashtu, Maqedonia e Veriut, Bosnjë Hercegovina dhe Mali i Zi, të cilët nisin disi edhe lëkundjen duke thënë që është e pa justifikuar disi. Për Serbinë, Putini dhe lufta apo operacioni special ushtarak në Ukrainë është plotësisht apo disi e justifikuar, por në të shumtën plotësisht e justifikuar. Këtu e kemi qartë situatën. Duke krahasuar dhe grafikët e mëparshëm, pikërisht. Nga rrezikohet Ballkani. Nga Ballkani, drejt. Madje nëse do të shikojmë në raport me vitin 2022, pasi anketa, studimi le të them bën dhe një krahasim në vitin 2022. Para se të niste lufta apo pas? Para se të niste lufta, kemi një të paktën për Maqedoninë dhe Malinë e Zi kemi një luhatje mbështetje për pyetjen në lidhje me nëse lufta e Rusisë ishte është e justifikuar apo jo. Pra kemi një luhatje negative, pra kemi një tkurje të qytetarëve të Maqedonisë dhe të Malit të Zi përkundrejt kësaj përgjigje, ndërsa në lidhje me Serbinë është më së qartë, nëse do të krahasojmë jo vetëm do ta shikojmë në raport me grafikët e tjerë, që opinioni publik ndoshta është jo vetëm nga linjëzimi i kushtozuar i Beogradit, i qeverisë president Vučić dhe normalisht qeverisë serbe, që nuk ka patur asnjë përqasje të njëjtë me vendet perëndimore. Dakor, mbetet për të parë se Serbia vazhdon atë që ne kemi celsuar prej kohësh tashmë si lojë me dy porta, me sy drejt Bashkimit Evropian, por edhe nga Moska, merr para në Bruksel për mbështetjen e kërkon po ashtu nga Kremlini. Siliano, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit. Ishte kënaqësi.